Jemi rikthyer sërish bashkë pas një blloku publicitar, një falënderim i posaçëm shkon për sponsorët tanë, të cilët janë aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, Adem Jashari dhe Fruti. E tani vjen në vazhdim për ju rubrika jonë e përjavshme e vërtetë e pavërtetë. Pa ty nuk muj, më bo gjithmanin Ti je për mu ma e mira në Prishtinë Gold AG dhe Dani në bashkëpunim. Po më gjej ma mirë, ama veç po gaboj Kjo është e vërtetë. Reperi Gold AG sapo ka publikuar duetin me Yllka Kuqin Xhan Xhan. E në kohën kur kjo këngë po shijon suksesin e saj, artisti ka nisur punë për një tjetër duet. Fjala është për bashkëpunim me këngëtarin e njohur Ramadan Krasniqi Dani, me të cilin vetë janë duke realizuar këngën. Për muzikë është duke u përkujdesur Florent Boshnjaku, teksa teksti ka marrë firmën e Gold AG. Pa ty zemra ndihet bosh Ti je problem, ki po don lagu prej te Xhira po i kthehet repit. Policia është mas meje Kjo është jo e vërtetë. 2018 ka mirëpritur repere femra në diskografinë muzikore shqiptare, e madje janë goxha të suksesshme që në start. E kjo ka bërë që fansat i bëjnë presion Xhirës, një ndër reperet unike të industrisë muzikore, të kthehet në treg. E kontaktuar nga Prive, Xhira ka mohuar rikthimin e saj, mirëpo mund të ndodhë ta publikojë vetëm një këngë diss, e me kë do e ketë, mbetet të shihet në lançimin e saj.